kemi taku me trener 3, me staff 3. I kemi këto 2 mjësore për më pregatit mirë, për më pregatit për një ambient 3, për një motivacion 3, për një synim 3, edhe shpresojmë që kom në shku mirë edhe puna vazhden. Dje ka qenë vetëm regenerim për ata lejtarë që kanë lua ose s'kanë lua, edhe sot ka qenë pak ma punë, ma taktike qysh i pëlqen trenerit, me na tregu qysh e menon kë idejnë e lojës, edhe mirë, shpresoj si deri tani këtë lojtarët janë pozitiv edhe do të vetëm me punu edhe shpresojmë që na shkon mirë. Për mu më duket njëherë është ma mas mirë të më kuptu me çdo lojtarë, me trener, me idejnë, me filozofinë e trenerit. Këtu mjësore janë për ata, mjësore nuk është normal që shkojnë apër me fitue, plipon fitore, pa nuk rëndësia me modë nuk është fitore, është më pregaditja për ekip, për lojt që vinë në shtatorë.